Të merresh me dhëndrin e Berishës kur i vali yt merret me dhëndrin e Trump. Sigur mos mjaftonte burgu, sigur mos mjaftonte poshtrimi një dakordësie nga Halli, tani Sali Berishës i duhet të durojë deturprimin nga Edi Rama edhe përtej ishullit të Sazanit, aty ku Donald Trump dhe dhëndri i tij thuhet se po mendojnë të investojnë 1 miliard dollar në një projekt të madh turistik. Kjo lëvizje ka kapur gafil të gjithë opozitën, nga armiqtë e betuar të Sorosit në shqup dhe deri tek zyra e Lulzim Bashës, i cili për një foto me presidentin amerikan vitin 2017 rrezikoi burgun, pasi për atë foto thuhet paguan rusët. Por ama, debati mbetet, apo jepet si favor politik, apo ky projekt është gjëja më e mirë që mund të ndodhë Sazanit. Por fillimisht në program, vrasja e Gentian Betes në Fushkruj ka rikthyer dhe një herë vëmendjen në këtë qytet zafërinasit, që është rruar në kryeqytetin e Krimit në dekadat e fundit. Stre e bandave më të rrezikshme, disa prej cilave janë me origjinë prandaj, bazë furnizimi me armë dhe mjete krimi, piknisje grabitesh deri në pisërinasit dhe policë që bashkëpunojnë me krimin. Ashtu ishte edhe Gentian Betja, i hetuar për disa krime të rënda, objekti disa atentateve nga cilat kishte shpëtuar për mrekulli, jam ne kaluar, ama Betja u ekzekutua brenda shtëpisë së tij me 50 plumba Kalashnikovi. Vrasit ishin siguruar që Betja të mos merrte më frymë, por çfarë? Përse? Çfarë ka bërë apo çfarë dinte Gentian Betja? Për këtë mjafton të rilezosh CV-n e tij jo zyrtare të krimeve. Nga vrasja e komisarit Kombinatit Ditan Lamaj, te atentatin ndaj Emiliano Shullazit, dhe deri tek atentatin ndaj Briland Martinajt, kudo duket nga pas hija e Gentian Betes. Por a ishte ai informator, ekzekutues apo dëshmitar? Cili ishte niveli i tij implikimit si ish polic? A kishte ai ende një rrjet aktiv brenda uniformave blu? Duket se shtuka e bandës së Martinajve është në top listën e motiveve. Por apo vret Vis Martinaj nga bota e përtejme? Kanë kaluar më shumë se 200 ditë nga fati 200 ditor që kryeminist Rama kishte vend për zgjidhjen e enigmës së zhdukjes së të ashtu quajturit intelektual të krimit. Por a mos ishte vrasja e Betja sinjali zyrtar i dështimit final të kupolës aktuale të policisë? Për këtë do flasim sonte. Sikle. Mi mbroma dhe mirë se vini në Real Story, naturisht për të flasim për temi ngjarjen, dy ngjarje ka pasur, një politike ajo e paqes në fundjavë dhe po fundjavë prishja e qetësisë, po jo për herë të fundit, për fat keq në Fushkruj aty ku Gentian Betja, një emër i njohur, humb jetën brenda shtëpisë së tij, ekzekutuar me 50 plumba kalashnikove, një vrasje të ftohtë klinike, por edhe të pamëshirshme. Mendoni, të vrasësh dikë brenda shtëpisë së tij. Për të folur për këtë temë në pjesën e parë të programit, me mua janë dy kolegët e mi, Etleva Delia, mi mbrëmë Etleva, autore e emisionit Gjëra Tona, e cili i ka kushtuar dy herë më së fundit e këtë diel Gentian Betjas një të farë rikujtese të asaj që ne ishim marrë edhe më herët për këtë figurë të krimit. Ervin Leja, gazetari Unë Kronikës, mbrëmë Ervin. Mbrëmë. Gjithashtu dhe profesor Ervin Karamuço i kriminalistikës, një njohës dhe ekspert i jo vetëm i kronikës, por do thoja unë edhe i temi i strukturave të rendit Shqipëri. Padyshim Karamuço do kemi çfarë temi edhe për këtë ngjarje, e cila le të themi provoi dështimin e temi edhe të policisë për të kontrolluar një zonë të territorit të vendit që jo vetëm është vetëm 3.5 kilometra e gjatë, sa aq është e gjatë. Por gjendet vetëm 2 kilometra larg ose më saktë rrethon pistën e aeroportit Rinasit. Edhe si ka mundësi që policia nuk arrin dot të marrë në kontroll një pjesë së kaq të vogël pa aq delikate të territorit? Është një dështim, duhet thënë, sepse është një ngjarje paralajmëruar 3 herë. I referohen Betjës. Dhe i referohen pikërisht personazhit i cili ka qenë në të gjitha sistemet edhe kartelat kriminale të policisë shtetit, madje ngjan si një amanet i kolegut të këtyre që janë sot drejtues të policisë shtetit, amaneti i atij kolegu i cili humbi jetën për shkak të atentatit ku viktima në fjalë siguroi makinën dhe ishte pjesë e grupit që realizuan më pas patjetër. Komisar Lamet dhe më pas nuk e di në çfarë rrethanash është përfshirë edhe në dyshimet në vrasjen e bankierit Santo, e më pas në disa vrasit të tjera në zonën e Kurbinit dhe të Lezhës. Duhet të referohen viteve të fundit. Po, viteve të fundit. I dyshuar edhe si sigurus i gjitha mjetave dhe infrastrukturës, po edhe i përfshirë, sigurisht i dyshuar sepse nuk është provuar asnjëherë,
dhe policia nuk ka punuar asnjëherë ndaj këtij personazhi edhe për ta bërë bashkëpunëtor drejtësisht, sepse nëse do ta kishte marrë në mbrojtje, jo vetëm nuk do ishte vrar, por do kishte treguar një sër ngjarje që sot të paktën gjelen të mbyllura, gjelen të mbyllura duke, duket se emri i tij është kudo. Patjetër. Është kudo të paktën është një person që ka bashkëpunuar, ndoshta nuk ka shkruar këmbën, por ka ndihmuar në shkrimin e këmbës. Shikoni, krimi rrondat e katërt. Ne dimë që në ato zonë për një pikpyetje shumë të madhe nuk hyn dot oficeri policisë zonës, po hyn vetëm RNEA dhe FNSH-ja. Pra shteti nuk ka arritur dot ta nënshtrojë aq kilometër katror sa janë, në kuptimin e ligjit, pra të sundimit të ligjit, aty ka familje të ndershme e punëtorë, biznesmen, por ka edhe nga këta që nuk janë vetëm për atë zonë, një njollë e zezë, po janë për gjithë Shqipërinë. Sepse kudo ku ka pasur ngjarje të rënda kriminale ka qenë fushkruaja kryefjalë. Dhe ka ardhur koha që të nxjiren këto lista, të shikohen dhe mos merren thjesht për një formalitet për të parë faktorë plotësues të armës së disa personave sa e bën atentatën në atë zonë, por të krijohet me inteligjencë një mënyrë se si duhen zbuluar këto rast. Në rastin konkret, e kam biseduar edhe me kolegët e mi, si ka mundësi në një shtëpi ku pritet të ndodhë një atentat dhe ku personi është në ndjekje, i ndjeri, është në ndjekje nga policia vet për rastin e mëparshëm, ngjarjen paraardhëse ku humbi jetën Kunati vet. Nuk vjen dot 3-4 kamera të fsheta që të mbahet në survejim gjithë zona. Megjithatë un kam një pyetje, ndoshta edhe për shkak se vini e kanë ndjekë nga afër. Si ka mundsi ju ngrihni me drejtë të pyetë si ka mundsi që policia duke ditur që ky personazh është i dyshuar se është i përfshirë si bashkëpunëtor, si furnizues, si informator. Quajni se në një radhë krimesh, ndoshta krimet më të mëdha të dekadës fundit, nuk ruhet. Po si ka mundësi Ervin që atë e vranë brenda shtëpisë të tij? Ai vetë nuk ruaj? Siç duket në fakt Gentian Mbetja gjithmonë është ruajtur, por si duket autorët që dyshohet se kanë qenë 4 persona, pra kanë qenë të mirë informuar. Ajo që kemi mësuar pra ka qenë se pak para se të ndodhte atentati rreth orës 14:20 minuta të pasdites së 15 marsit, ai ka qenë në banesën e babait të tij fare pranë zonës, ndërsa në këtë moment vetëm disa minuta më pas pra ai është paraqitur tek banesa e tij ku ka hapur edhe portën kryesore që në fakt sipas hetuesve rezulton që të ketë ngelur e hapur dhe pikërisht në këtë moment dhe gjatë lëvizjes që Gentian Mbetja ka bërë nga banesa e babait në banesën në vilën e tij, e cila duhet thënë se ishte rrethuar me një mur të lartë, pasi ne kemi u bën e dyta herë pra që jemi në atë zonë dhe kemi vëzhguar edhe nga afër banesën që nga atentati pra ndodhur edhe në korriku mbeti i vrarë edhe Kunati i tij, pra banesa ka qenë e rrethuar me mur mbrojtës. Por si duket informatorët kanë dhënë edhe detajet për sa i përket autorëve dhe pikërisht në momentin që ai ka hyrë në banesë dhe në vilën e tij, ata janë paraqitur pikërisht me automjetin tip Land Rover që dyshohet se është vjedhur në zonën e Shkodrës dhe fare pranë banesës kanë zbritur të paktën 2 ose 3 prej autorëve duke qelluar në drejtim të Gentian Mbetjas dhe duke lënë të vdekur me breshëri Kalashnikovi dhe në fakt atyre u është bërë mundur aksesi për të hyrë brenda pikërisht edhe për shkak të portës që ishte hapur dhe Gentian Mbetja ka qenë në pjesën e pasme të banesës së tij, ku edhe kanë qelluar për vdekje në drejtim të tij. Dhe natyrisht të shtohet pyetja kryesore, kush ka dashur tesh Gentian Mbetjen, ose në fakt, çfarë ishte Gentian Mbetja për botën e krimit? Ndjekim një material shkurtër. Pas dy atentateve të mëparshme ku ishte plagosur dhe një të treti ku u vra Kunati dhe u plagosën dy djemtë të mitur, 43 vjeçari Gentian Mbetja mbeti i vrarë mbrëmjen e 15 marsit në fshatin Larushk të Krujës. Mbetja dikur ishte policë burgjesh, ndërsa prej vitesh zgjodhi të kaloj në kraun e krimit. Mes natën e 4 koriku të vitit 2023 në një ngjarje që kishte si objektiv Gentian Mbetjan, mbeti i vrarë Kunati i tij Ramazan Sino, 29 vjeç, dhe u plagosën djemtë e Mbetjas, 10 dhe 13 vjeçar. Në kohën kur ndodhi kjo ngjarje, Gentian Mbetja kishte vetëm 10 ditë që ishte kthyer në Shqipëri. Udhëtonte e qëndronte shpesh jashtë vendit, kryesisht në Suedi dhe Norvegji. Atje kishte kërkuar edhe azil bashkë me familjen, me pretendimin se në Shqipëri i rrezikohej jeta, por i ishte refuzuar. Lidhur me motivet e ngjarjes, grupi hetimor është përqendruar tek ngjarjet e pasbardhura të ndodhura mes Tiranës e Fushkrujës. Këto dosje pa autor kanë pasur të përbashkët një emër, atë të Gentian Mbetjas, herë si dëshmitar, herë si person që mund të kishte dieni, apo edhe të kishte bashkëpunuar e informuar pas të gjitha këtyre krimeve. Mbetja ishte shoqëruar për të dhënë shpjegime në polici. Deri në vitin 2015, e shkuara e Gentian Mbetjas lidhet me mikun e tij të zhdukur, Enver Stafuka, por edhe me personazhe të tjerë të skeduar në zonën e Niklës e Larushkës, duke filluar që nga vëllezrit Durim e Walter Bami,
e deri tek Mark Len Haka. Policia kishte shoqëruar Bejtjen për ta marrë në pyetje si person që kishte djeni për 3 vrasje. Vrasjen e biznesmenit të Kromit Ilias Çali, ndodhur më 3 prill të vitit 2022 në autostradën Tiranë-Durrës, atentatin ku mbeti e vrarë Shpresa Basha, halla e personit që synohet e eliminoi Mark Len Haka, dhe vrasja e trefisht në mbikalimin e Fushkrujës më 17 korrik të vitit 2022, ku mbetën të vrarë kushëriri Ervis Martinajt, Brilant Martinaj e dy miqtë të tij, Diklem Vata dhe Besmir Hoxha. Nga ana tjetër po hetohet edhe për atentatin ndaj Emiliano Shullazit dhe Gilmando Danit në 2015. Deri në fund të vitit 2014, grupet e Fushkrujës që policia i konsideronte si një bandë kompakte në atë kohë, nuk kishin problematika mes njëri tjetrit. Bëhej fjalë për grupime personash mjaft problematik që vepronin në fshatrat Nikël e Larushk, që gjenden në dy krahat e rrugës nacionale që lidh Tiranën me Fushkrujën, Laçin dhe Lezhën. Ata bashkëvepronin edhe me grupe të tjera, pothuajse nga të gjitha qytetet kryesore të vendit, kryesisht për sigurimin e mjeteve për kryerjen e krimeve të rënda. Madje në disa raste policia i kishte pasur të dyshuar edhe si pjesëmarrës autor në disa ngjarje të rënda. Megjithatë, asnjëherë nuk kishte pasur provat mjaftueshme për t'i lënë pas hekurave. Ekspozimi i tyre më i madh ishte në vitin 2013, atëherë kur u arrestuan Enver Stafuka dhe Gentian Bejtja, në lidhje me atentatin ku mbeti i vrarë kryekomisari Dritan Lamaj. Bejtja qëndroi pa kohë në qeli dhe u hetua në gjendje të lirë, dhe pas një kohë pak më të gjatë në burg, u lirua edhe Stafuka. Por pas këtij momenti gjërat nisën të ndryshojnë, ndërsa shkëputja përfundimtare ndodhi pas një atentati që ndodhi më 5 janar të vitit 2015, kur u qelluan ndaj Emiliano Shullazit e Gilmando Danit. Një muaj më vonë u rëmbyë dhe rezultoni zhdukur sot e kësaj dite miku i Bejtjas, Enver Stafuka. Pas kësaj ngjarje, grupet e Fushkrujës u përçan përfundimisht dhe atentatet në dy krahat e rrugës nacionale mes Nikles e Larushkës nuk do të mungonin. Përçarja ndodhi për shkak se nisën dyshimet se dikush i kishte shitur. Të tilla dyshime pati për Gentian Bejtjan e për Enver Stafukën, madje edhe vëllezrit Durim e Walter Bami patën një lloj krisje në marrëdhënie me Mark Len Hakën, por duket se kohët e fundit mosmarrveshjet e tyre ishin sheshuar. Të vetmit që paguan për atë përçarje që ndodhi ishin Stafuka dhe Bejtja. Njëri rëmbyer e i zhdukur prej 9 vitesh, ndërsa tjetri objekti 4 atentateve, derisa u vran mbrëmjen e 15 marsit. E Teva, me ti ne keni muar të bëjmë të materiale, ti dhe i ke kushtuar 2 emisione më i fundmi mbrëm gjërat tona në orën 20 në ABC News. Kush e kërkon të kaj shumë kokën e Gentian Bejti si pas te? Në fakt, si që kam thonë edhe tek emisioni, është një histori që ka njësur fillimisht me Enver Stafukën që kanë bashkëpunuar duke siguruar mjetet për kryerjen e një krimi, siç ishte rasti i vrasjes së Dritan Lamajt, që nuk u mor vesh kur pse qëndruan aq pak në burg dhe nuk u hetuan si bashkëpunëtor, sepse në fakt mund të hetoheshin dhe si të tillë. Më pas ndodhi që kishte një atentat në autostradë në mbikalimin e Kasharit më saktë, që ishte ndaj Emiliano Shullazit dhe për këtë ngjarje të dy u hetuan, por asnjëherë nuk pati provat mjaftueshme që këta ishin persona që kishin marrë pjesë ose kishin DNA. Dhe pikërisht pas kësaj ngjarje ndodhi dhe që patën këto përplasjet e mëdha, disa muaj më vonë u rëmbye Stafuka, ndërsa në vitin 2016 ndodhi atentati i parë ndaj Gentian Bejtjas, që policia kishte gjitha të dhëna, ishte orientuar drejt Nikles, grupeve të Nikles, u shoqëruan disa persona dhe më them që janë të njëjtët persona që shoqërohen gjithmonë dhe asnjëherë nuk provohet pjesëmarrja e tyre. Edhe për atentatin tjetër me eksploziv, madje atëherë pati dhe një person të arrestuar që me makinacione ligjore arriti të lirohet nga burgu derisa u arrestua më pas në Itali. Ndërsa për dy atentatet e fundit, të parën që dështoi fatkesisht u vra kunati i tij dhe të fundit që u realizua, prap policia është orientuar në Nikël. Në Nikël që dyshohet të jenë edhe persona që kanë djeni dhe kanë organizuar, por edhe ata që mund të kenë shkrepur armët ndaj Gentian Bejtjas. Dhe ka dhe diçka tjetër. Walter Bami, personi që u arrestua në atentatin e parë, në atë të vitit të kaluar, kishte vetëm 10 ditë që ishte liruar nga masa e arrestit të shtëpisë. Ai ishte në masë siguri arrest shtëpie dhe ndryshuar nga gjykata e Tiranës në lidhje me ngjarjen e parë. Në mënyrë që u gjetën faktor plotësues, ai pati një alibi përmes avokatit, thashë un kam një armë dhe bëj çitje për qef,
dhe kam qenë atentatin e parë. Atentatin e 2023-shit. Ndërkohë, për këtë ngjarje ai ishte në arrest shtëpie. Para 10 ditësh, prokuroria ka kërkuar pushimin e çështjes dhe ushuar edhe masa sigurisë. Dhe po para 10 ditësh, bashkë me vllajën e vet, janë larguar të dy nga Shqipëria. Domethënë Walter Bami dhe Durim Bami sot aktualisht nuk janë në Shqipëri. Nëse kjo është organizuar, spekulojmë dhe themi që kjo këta mund të jenë të përfshirë si urdhërues apo si organizator. Një gjë është e sigurt, të paktën për policinë dhe grupin hetimor është i bindur për këtë, që pa dijenin e tyre, një ngjarje e tillë nuk ndodh, as në Nikël, as në Larush, ku ka ndodhur ngjarja. Ata nëse janë organizator të implikuar në formë direkte apo indirekte, shoqëse edhe për një ngjarje tjetër, që mund të ketë ndodhur në atë segment rrugor, kjo nuk thuhet me siguri, por fakti që ata janë larguar, domethënë është koincidencë shumë e madhe që pas para kësaj ngjarje ata largohen dhe pastaj ndodh një ngjarje tjetër. Po mi tani personin fjalë Ervin, personin fjalë që e di shumë mirë që këto dy njerëz janë tek disa atyre që duan kokën e ti. Si ka mundësi që në vend që tiki siç ku diun në Suedi apo Norvegji ku thuhet që ai. Po në Suedi dhe Norvegji. Ka kishte aplikuar për azil politik, ai vendos të rri në të vendos të rri në Shqipëri dhe përkurën asit të tjetë e kash temin e tironë zit tenha kash i të shliruar sa të hapit derën nërkoj që duhet ishte izoluar pra le temi a i ka pasur një siguri që diçka e tillë nuk do t'i ndofte. Si që duket, Gentian Betja ju beson të shumë ati grupi me të cilin bënd të pjesë pasi u refuzuan edhe kërkesat për azil në disa shtetet të tjera, pra ju këthyë në Shqipëri, duke mos gjetur edhe një rrugdalje përsa i përket edhe fshejes të ti, dhe po fshije në disa zona mund themi që u thishen nga banda të paktën, jo zyrtarisht, por që ne i dim dhe flitet për këto banda në zonën e Lezhës apo në zonat të tjera, dhe si duket vetëm kohët e fundit ka ardhur duke i besuar pikërisht grupit dhe informatorve të ti që me sa duket dikush e ka shitur, duke marë edhe dinamikën e kësaj ngjarje, si që thamë pra, edhe informacionin e përkryer që kanë pasur autorët, dikush e ka shitur dhe ka qenë një i afër mund të themi brenda perimetrit të banesës edhe ku ishte banesa se Gentian Betjat, pasi e gjithë lëvizja e autorëve si duket ka qenë tepër e shpejtë dhe brenda pak minutash ata kanë marrë informacionin se ku ndodhej pikërisht në vilën e tij dhe me portën hapur sigurisht, por edhe kohën që u është dashur atyre që të afrohen deri tek kthesa, pra në rrugën kryesore që lidh fushkrujën me zonën e Kamzës dhe pikërisht në kthesën që hyn brenda banesës dhe vilës që kishte Gentian Betja. Pra dikush atë e ka shitur pavarësisht se si duket ju besonte shumë edhe jetën e tyre. Karamuqo, natyrisht që figura e Gentian Betjes implikon dhe policinë. Ai ka qenë pjesë e strukturave policisë dhe për fat keq u dyshua se ka ndihmuar në eliminimin e një drejtuesi të rëndësishëm policisë Tiranës në vitin 2013, pikërisht ndjerjen drejtan Lamaj. Tani kjo foto, që është foto shumë e njohur, fakt foto e grupit Çiftelia që u quajt atyre nga kryetari partis socialisti i cili kandidon të përkryrë ministrë Zoti Rama, dhe këtu shikohet në fakt dy nga tre drejtusit kryesor sot aktual policisë, pra kemi Zotin Rumbullaku i cili është i dyti djathas, dhe Zotin Tonin Bocaj i pari majtas, si është në ndritor i policisë dhe drejtori i policisë kriminale, mos gaboj? Drejtori i policisë Tiranës. Tiranës, të Tiranës. Po, ka qënë në ndritor i policisë kriminale, dhe në ko në qëndër është njësh funksionari policisë, pra në ndrejtori atërshëm Agron Kulishi, dhe nërko në foto i treti nga e majta i ullur është Froku i cili u dyshua se ishte personi që ekzekutoi pikërisht dritan Lamen. Pra, fatkeqësisht, figura e Gentian Betjes, kjo foto, një dhe ngjarja, duam ne, implikon policinë. Ti the, Karamuqo, që policia e tha dhe Ervini që si ka mundësi që policia e dinte shumë kush është ky dhe nuk e ruante. Mbase ne nuk e kemi aksesin e durr edhe për informacionet klasifikuara se çfarë është në të vërtet ky indieri, dhe çfarë raportesh ka pasur me policinë e shtetit të hershme dhe të vonshme. Edhe pse është përkëdhelur nga ana e organeve drejtësisë, dhe e ka ndihmuar për këtë policia ose jo. Edhe për këtë, edhe për rastin e atij që rezulton i shtukur për 9 vjetësh. Është një personat, dhe është një personat e dyshuar për një sër vrasjes, përfshirë këtu edhe vrasjen e bankierit Sandot. Atjetër. Dhe, prandaj e përmenda fjalën amanet, që ja do kishte justifikim më të mirë që ky person të mbaje, të survejoje, të plotësoheshin gjithë dokumentacioni, provat e tjerë, thënje, kundërthënje,
pse jo të merrin bashkëpunim, pra në një farë mënyrë të zbarte shumë gjarje që kishin të bënin për të zbërthyrë një zonë të tërë. Aty nuk është vetëm një person, janë disa grupe kriminale në ato pak kilometër katror, të cilat janë pjesë e një sindikate kombëtare, mund të them edhe transnacionale. Jo, pra nuk kalon, kemi pasur drogën. Nga informacione që kemi, ajo është pak dhe një zonë ku strehohen dhe banda nga qytetet tjera. Kemi pasur një përgjim në Metamorfoza, ku droga nuk kalon të dot nga Fieri në drejtim të Shkodrës, pa dhën leje e fushkruja. Mendoni pra. Pra është pjesë shumë e fortë që vendosë veto në këto sindikata. Dhe tjetra, aty ku është djegur e makinë, janë djegur 7 makina tjera, është e njëta zonë ku digjen makinat, mbasi kryen atentat, nga Shkodra deri në Rinas. Dhe asnjëherë s'janë marrë masa për të vendosur ajo që thash, një kamerë, një diçka. Një gjë tjetër është që këta kanë fikur dritat në momentin që kanë kryer atentatin. Është e njëta gjë që ka ndodhur edhe në Vlorë. Ne kemi menduar për Vlorën se mund të ishte natë etj. Jo, këta i kanë fikur për kamerat. Në ato zonë nuk hyn dot njëri pa u pyetur dritat e zonës tonë. Po fika dritat e zonës ka qenë muzg, fillimi i muzgut, dhe është bërë për të mos u filmuar nga kamerat e sigurisë që kanë ato zonë. Fika e dritave është organizuar? Është organizuar patjetër dhe mendohet që ato kamera mund nuk ka pasur njëri, po ka pasur kamera që ata i kanë vënë në shërbim për ta ruetur personin kur do vi, kur do hy, kur do dal në banesën e tij për të kryer edhe krimin. Dhe tjetra, nuk u hyn dot njëri në ato zonë që është i panjohur për zonën. Është e pamundur. Nuk hyn dot një gazetar, nuk hyn dot një polic. Janë posdoqjet e këtyre. Nuk hyn dot. Pra aty ka hyr vetëm një makinë që dihet që është e zonës, që dihet që ka një personazh që pra jeni me pikpamjen e udhërrëfys, patjetër, udhërrëfys, një udhërrëfys që di ku hyn dhe ku del. Një bari lokal aty. Se unë gjithmonë e kam thënë që dy persona mund të jenë të blerë ose të paguar për të kryer vrasjen, po ata janë të paorientuar në zonën ku shkojnë. Pra i duhet një brenda. I duhet një orientues, një udhërrëfys i cili bën edhe këqyrjen, edhe i tregon ku hyrje daljet dhe pastaj i nxjerr dhe i evakuon në përmjet vendeve tjera që ata janë të pa orientuar. Mendoni, ne kemi pasur vrasës me pagesë nga Shkodra ose nga Lezhë, kanë ardhur dhe nuk dinin ku të orientoheshin, dhe për pak janë kapur nga policia vetëm për shkak të mungesës së orientimit edhe për shkak të një planifikimi pa pasur një ndihmës tjetër. Dhe kjo është thjesht një problem shumë të mëdha dhe aty nuk duhet një organizim i thjeshtë. Këto janë histori që duhet nxjerrë mësim për policinë e shtetit. Për më tepër që janë të përsëritura. Dhe edhe këto ditë që diskutonim, se që nga fillimi i vitit ka goxha analiza që bëhen edhe për shkak të rritjes së kriminalitetit në vend, jo për shkak të vrasjeve më shumë, por edhe plagosje aksidenteve etj. Ka shumë problematika dhe është konsideruar edhe një ndryshim i mundshëm i kupolës lart policisë së shtetit. Flitet në korridore, patjetër. Por deri tek ajo dalja finale e zvendësimeve e transferimeve etj. Ne nuk do të presim viktima të radhës. Kjo fushata e transferimeve edhe shkarkimeve, madje e komisariatit policisë fushkryes ka qenë, ka ndodhur disa herë, sepse ka pasur gjithmonë informacione që persona caktuar, kontingjent, grupe kriminale kishin mbështetjen e oficerëve dhe policëve të zonës, pra policëve të fushkryes. Kjo ishte edhe një ndër arsyesh u vendos një ndryshim të kalonte një jurisdiksion të policisë Tiranës, policia Krujës, për të patur një lloj ndryshimi, për të mos pasur aksesin që kishin më përpara. Megjithatë nuk na rezulton kështu, sepse në të gjitha format, po ta mendosh, është e njëjta skenë që u përdor vjet, përdoret edhe si vjet. Madje dyshojnë që janë edhe të njëjtët autorat, ashtu bën vrasjen e vjetshme, që kanë qenë edhe po këtë vit që kryen vrasjen e Gentian. Mirë, atëherë në këtë moment atër, mund të flasim për dështim policisë, edhe nëse s'ka implikim, po flasim për dështim. Një ngjarje që tentohet disa herë të realizohet. Një personazh i tillë që ka qenë dëshmitar, ka qenë informator, siç tha edhe profesori, ka persona që janë informator dhe tregojnë rrugët. Gentian Betja ka qenë një person i tillë që është dyshuar për disa atentate atje, që mund të ketë informuar, pavarësisht se nuk ja kanë provuar kurrë. Pra dhe ky vet ka qenë një person që ka shërbyer për grupet kriminale në këtë formë. Jo, po unë mendoj këtë gjë. Dhe nuk parrin të parandalohet një ngjarje që ishte e paralajmëruar, dështimi. Si e shikoj unë është fakti që nga temi nga historitë që edhe bashkë me kujdes në emisionin brëm, histori që kishe përmbledhur ti, nga ato që diskutojmë sot, ky bëhet fjalë për ndoshta ky ka qenë ai filmi krye intendenti, kujtohet ai furnizues që furnizonte partizanët me ushqime edhe me veshmbate. Këto janë vetëm ato gjëra. Ky është personi që janë publike, ato që janë publike, por si ata le ta themi që shohet publikisht, që personi që mund ketë furnizuar me armë, me mjete, me informacion, pasi ka pasur dhe akses brenda policisë, duhet ketë pasur edhe rrjetin e vet brenda policisë, dhe në fund fare ky person nuk i bëhet dot, domethënë një approach
nga temi nga shteti, nga prokuroria, nga organet hetimore, që ti bëhet një ofertë, ti thuat, okay, ti po kërkon azilin në Norvegji, po ta japim ne pasaportën norvegjeze. Ëse pasi këtë e parashikon momenti, pra i ofrohet një pasaport të jetesë me identitet tjetër diku tjetër. Pra themi te, pra pse nuk është bërë kjo pra? Po të kthehen në të penduar në bashkëpunëtor drejtësie, ky mund të zgjidhë të gjithë kupolën e. Mbase edhe kjo është edhe arsye, unë kam hedhur si hipotezë që persona caktuar që kanë pasur ky ka pas dieni për krimet e tyre, mbase në këtë formë kanë dashur të mbyllin përfundimisht gojën. Do të isha të pyesur, mos vall dikush nuk ka qenë interesuar që këtë bëhet bashkëpunëtor? Pikërisht edhe kjo është dyshimi më i madh, sepse edhe jo pse nuk e kanë pasur në dorë, këtë e kanë pasur, ka qenë edhe i arrestuar dhe nuk na rezulton t'ia ketë bërë dikush një ofertë këtij që a do kthehesh ti në të penduar. Mos presi që nga një person si Gentian Beta të shpreh vetë vullnetin e lirë. Jo, ai edhe mund të jetë shprehur ndoshta i shkreti, po mbas edhe ajo është refuzuar, sepse kjo histori ka vite, është në 2013-ën. Ka edhe diçka tjetër që këtu nis pastaj që nga vrasja e Dritan Lamajt. Unë atëherë në atë kohë që e kam ndjekur atë ngjarje dhe e kam ngritur edhe si problem dhe më thanë që skepse të merresh me atë punë. Në vendin e ngjarjes kur është vrarë Dritan Lamaj, unë kam qenë gazeta Panorama. Dy oficer policie që bënin këshyrën e vendin ngjarjes, që merrnin provat, ishin persona që kanë pasur konflikt drejt për drejt me Dritan Lamajn. Madje kishin ardhur tek unë që denonconin pretendimet e tyre kundër tij dhe kisha refuzuar të bashkëpunoja me ta për të nxjerrë sepse donin ta nxjerrnin kesh. Dhe Dritan Lamaj u tradhtua, u degdis në drejtorinë e përgjithshme, pavarësisht problemeve që kishte dhe më pas ndodhi vrasja e tij. Ervin, kjo patyshim që këto janë gjitha hipoteza, kuptohet, po të paktën nëse gazetari ecën vetëm me indicie dhe me intuitën tonë. Pra, le të themi duket që Gentian Beta është sigurisht në radhë parë viktim apo pasoj, ajo që ndodhi është pasoj e jetës që ai zgjodhi, sigurisht le të themi i ndjeri ka zgjedhur një të bënte një jetë caktuar dhe sigurisht me këtë jetë që kishte zgjedhur të bënte kostot ai besoi i dinte dhe me sa duket nëse prapë ecim me intuitë dhe pranojmë versionet që gjërat që për cilat ai akuzohet kanë ndodhur, i bie që fakti ka zgjatur shumë temi hakmarrja, por duket sigur ai ka qënë edhe një person që nuk ka qënë, le temi një figur, a që përqyre dhe të këpolisët vetë. Jo tjesht për vrasjen e Lamajt, jo tjesht për faktin që e kishte informator, për faktin sa i dinte shumë edhe për ta? Po, sigurisht, to janë edhe disa nga hipoteza që mund të ngrem, por në fakt, duhet të theksoj se përsa i përket edhe ngjarjes së ndodhur, kur u vra pra edhe kunati i tij, të paktën publikisht, një vit më parë, të paktën publikisht u bë një tentativë për ta bërë për të penduar, por kur nuk u arrit. Pra, u bën një tentativë. Ndoshta kjo nuk ishte një marrëveshje. Bën një tentativë? Të paktën publikisht, por jo zyrtarisht e konfirmuar nga policia, është mundur që të mësohet se i është ofruar edhe një tip marrëveshje, mund të themi, për sa i përket. Por sa ka pranuar, nuk ka shkuar as të jap dëshmi. Se varet edhe çfarë marrëveshje është bërë. Ai ka shkuar në pyetje dhe nuk varet edhe çfarë marrëveshje është ofruar. Dhe as nuk e ka pranuar dhe madje as nuk ka pranuar që të jap asnjë deklaratë për ngjarjen që ka ndodhur. Në fakt duhet të theksoj se pjesa e fushës. Çka tregon që ai s'ka pas besim te policia apo? Edhe nëse ai pranon bëja se deklarat, i bie që s'ka pas besim te policia. Pikrisht edhe kjo mund të jetë një nga arsyet sepse Gentian Betja pra ka refuzuar, por arsye të tjera janë pasi të paktën sipas banorëve që kemi mundur të diskutojmë në pjesën e ngjarjes, ai kishte përhapur edhe një lloj fjale mund të themi për hakmarrje të përbetuar për sa i përket kundështarëve të tij. Kjo është thënë pra edhe nga banorë, ndoshta edhe kjo mund të jetë një pengesë që është bërë, por për sa i përket zonës së Fushkrujës, Niklës dhe pra edhe Rinasit apo zonave të tjera ku zakonisht digje makina, kryen atentate apo ndodhin ngjarje kriminale, në fakt pra është një laborator mund të themi për furnizim me armë, furnizim me krim, furnizim me vrasës, me pagesë apo ngjarje të ndryshme kriminale. Airbnb për bandat e gjithë vendit. Shehje e kriminalëve, në fakt duat kujtoj vetëm pra një ngjarje të ndodhur në zonën e Lezhës ku vra një afër mi Nikulajt, në fakt Etjen Nikulaj dhe pikërisht automjeti që kreu vrasjen në zonën e Lezhës rezultoi të paktën sipas kamerave të sigurisë që kishte dalë pikërisht nga zona e Fushkrujës, ku më pas pasi kryen edhe atentatin, automjetin e dogjën pikërisht në vendin ku vra edhe grabici famshëm Ardmi Murataj. Karamuço, në çdo rast un jam gjithmonë tek ajo që në fund fare përgjithësia duhet kërku të autoritetet apo jo. Përpara 2 vitesh një informator i policisë shtetit ka vajtur drejtorit përgjithshme të policisë dhe ka denoncuar me shkrim një listë të gjatë policëve të cilët merrnin lek nga bandat kriminale sidomos të Fushkrujës.
Kjo shkres më pas është përcjell me numër protokolli SPAK-ut të strukturës posaçme. Deri më sot nuk dihet çfarë veprime janë bërë në lidhje me ata policë që ai në atë kohë referonte si personat që bashkëpunojnë me krimin organizuar në Shqipëri. Dhe kjo është shumë shqetësuese, pra duhet një hetim i thellë për të parë ka bashkëpunim ose jo. A ju shkelet syri këtyre krimit organizuar ose jo? A paguhen këta dhe sa paguhen? Dhe është ajo që ne folëm për vettingun para ca kohësh, ministri Balla e Zori më të Madhe. Vettingu që sigurisht filloi me Sky me Enkroçetin, po duhet të vazhdojë për të parë të gjithë këtë informacion. Edhe ajo ngeli se nuk po shkruaj për shkak të gjithë informacion. U tha me bujë janë zbuluar rrugë operative, janë 3000 telefona. Për të parë dhe për të files, dhe për të ringritur dhe për të ringritur atë rjet informativ në gjumë, i cili ndihmon shumë policinë, ministrinë e brendshme që të nxjerrë nga radhë sa të gjithë korruptuar. Po çfarë vlerë ka një shikoj, një nga gjërat për cilat është kritikuar menaxhimi i policisë pas vitit 2013, është fakti asaj që shujtur nga kritikët që kanë qenë kryesisht oficer të shkarkuar, vdekja e rjetit agjentëve kriminal, atyre civil. Po, rjetit. Duket sikur pas kanë pasur drejt apo? Kanë pas të drejtë, sepse pa ato, policia e ka të pamundur. Shikoni, elementi kryesor, edhe ku shikoj postobllogjet, unë do të thonë, më vjen të buzqesh nga njëherë, sepse nëse s'ke informacionin inteligjent, postobllogjet i ke kot. Pra, ka ndodhur një rast. Postobllogjet e policia rrugore në rrugë janë mbetje të një tranzicioni që s'pëmbaron akoma. Një rudiment i së kaluarës që ne vazhdojmë ta kemi, policitë evropiane e kanë hequr, dhe dy të jap rastin e Vlorës para disa vitesh që Vajti Renea, 4-5 ditë, se pati një vrasje, u largua kontrole pa fund. Shpreha po bëjnë krehje të drejtorit, shpreha më është sipur. Sa po i kur Renea u bë vrasje, vajti prapë Renea dhe një. Pra, nëse s'ka rjetë inteligent, nëse s'ka informacion. Po kërë një po këtu, kuptoj, s'ka si flok tipër. E kemi të pa mundur të zbardhim të ngjarje. Dhe inteligenca vjen edhe me burime njërzore, jo, inteligenca vjen edhe me burime njërzore, po me gjitha me teknologji. Ne kemi probleme me teknologji. Do më për teknologjisht është avancuar. Atjera. Në fakt, unë e thash në editor hype, nuk e disa i sakt, isha që temi edhe vrasja e Martinaj, dhe të leva mund tire e prezumuar e vis Martinaj, mund tishtë një nga pisat e akmares. Po pasaj me vete them, kush mund të akmeret për vis Martinaj, po që temi gjithu shtria e ti u ekzekutua për para. Tani, edhe kjo, sigurisht është një nga ato që po verifikohet nga policia në lidhe me ngjarje, është nga atentatin ndaj Brillant Martina, që po shqithet me prioritet. Por që në fakt është ashtu si thoni ju, sepse tani Ervis Martina ju bë 200 e ca ditë që është i zhdukur. Persona që ishin njerëzit e tij më të afërt u vran para sa ai të zhdukej. I fundi që u vra ishte kushiri i tij Brillant Martina. Pra kanë ngelur shumë pak, mos them nuk kanë ngelur njerëz fare që mund të merren të marrin hakun e Ervisit. Atëherë prapë aq më tepër kur të paktën u kuptua që kishte një farë dakordësie edhe nga grupe rivale për eliminimin e tij apo jo. Që ran një lloj qetësie. Ran lloj qetësie pas zhdukjes të nga qarkullimi. Pra tregon që të takmerresh për rastin e Ervis Martina do të thotë pak t'i hapësh në luftë shumë grupeve. Nuk besoj të ketë një grupim ashtë të fuqishëm persona, që atë hap luft disa grupeve që mund tjenë ashtë të fuqishme sa për të zhdukur Ervis Martinaj. Dhe kur del në skenë prapë Ervis Martinaj, fillojmë edhe ngrejmë prapë ato pytjen e madhe se që ndodhe dhe s'po japin ende një përgjigje për fatin e tij. Pak të rasti Martinaj, jo se e tha thjesht kryeministri kur emroi zoti Vullaku, drejtori i policisë, dhe ke kaq ditë kohë që ta gjesht nëse ky person ka ikur apo është vrarë. Dhe në fakt, ky grup prove ka rënë. Ka rënë. Por jo vetëm, besoj. Unë mendoj që pavarësisht se ka një situatë relativisht stabil të rendit publik Shqipëri, këto ishujt, se në fakt, këto ishujt kanë qenë problematik. Edhe në shkuar, a? Ishull është Shkodra, ku pa më të ngjarje të rënë. Ishull ishte Lazarati. Jo Shkodra e para disa ditësh që mori flak makina, sepse edhe në Shkodër ka një problem, janë ndruar disa drejtorë, por policët, pa i paragjykuar ca nga ata meren edhe me pazare që bëjnë me këta trafikantët edhe me kultivusit e kanabis sativës, por përgjithsi komisariati i Shkodrës edhe i Malcisë Madhe e tjere, kanë bërë një punë shumë të mirë
me azhësimin e kanabis ativ dhe janë kthyer në shënjestër drejt për drejt nga organizatat kriminale. Kemi 6 eksploziv në shtëpitë e policëve dhe ky ishte rasti i 7 që do goditet me automatik dhe ka shpëtuar për t'u djegur brenda në makinë. Ka qenë instinkti i tij megjithëse i plagosur ka dalë para makinës. Kemi ato pamjet nduket se e ka mbrojtur. Ne kemi transmetuar pamjet e shpërthimit të makinës, nuk e di se e ka mbrojtur motori i makinës që nuk kanë deportuar plumbët për ta azhësuar komplet. Pra, në Shkodër ne kemi situatë të nderë ku krimi organizuar është ndërsyer përballë me policinë, përballë me persona konkret, ku ata e kanë marrë personale, nuk e kanë me institucionin. E kanë me persona konkret. Ti ke kontrolluar parcelën, ti do vritesh. Një pyetje për të tre që ta mbyllim shpejt, po e nis nga Ervini. Le të themi, a tregon kjo ngjarje Shkodra dhe më pas vrasja e Betes se ka problem në menaxhimin e drejtimit dhe të ruajtjes së rendit publik në vend? Po, kur kemi dështim dhe okay, duhet të ecim me kulturën e parandalimit dhe jo me kulturën e kontrolleve dhe të mbledhjes së gëzojave, sigurisht që diçka çalon, është ajo e përfshirjes, të paktën duhet përmend edhe deklaratën që bëri pak kohë më parë edhe kreu i spakt Altin Dumani, pra i konfirmuar edhe nga prokurorët të tjerë që në çdo dosje pothuajse në çdo dosje është një polic i inkriminuar që na del si në bisedat e Skype apo në. Po i shikojmë pamjet e e Shkodrës në kohë që flet, po, vini po. Pikërisht pra, si duket edhe policia, mosbesimi tek policia për përfshirje atyre në krim, sigurisht ndikon edhe tek mos parandalimi këtyre ngjarje dhe jemi tek ajo që sigurisht mbledhim gëzhoja siç mblodhem tek ngjarja Gentian Betja 48 apo 50 gëzhoja. 50 gëzhoja, Eva? Në fakt, asa është i rëndësishëm zbulimi i një krimi, aq i rëndësishëm, mos them edhe më shumë, është parandalimi. Sidomos kur i ke gjitha mundësitë për ta parandaluar, duke qenë se di gjithë problematikat e në rasin konkret të Gentian Betja. Por që duhet diçka më serioze, se dakord, javën e kaluar pati aksione pa fund për zbulim dhe po sharmësh, u tha që janë baza ku furnizohen grupet kriminale, por jashtë pas ka dhe një bazë tjetër që nuk shenë nga zbuluar atër, ose mund të ketë disa të tjera që s'që kanë zbuluar, ose mund të jenë përdorë dhe njare tjera. Duhet diçka më shumë për parandalimin, them se sa për zbulimin. Sigurisht të dyja që ecin paralelisht, por kjo e fundit tregon që duhet ishte parandaluar. Karamuço, kemi në krye të policisë sot ndoshta oficerët më me përvojë. Tjetër. Por padyshim edhe ata më të oksiduarit, pasi le të themi për shkak të natyrës profesionit që kanë, si të gjithë ne, duhet të gjykojmë. Si të gjithë ne, profesionin tonë jemi të themi më të oksiduar se një vajzë apo një djalë i ri që merret me profesionin tonë dhe merret me politikën. Ne për fat keq kemi më shumë antikorpe, po nga ana tjetër kemi edhe më shumë gjykojmë për shkak të për punën që bën rezultatet që rezultatet. Përpara disa kohësh, për ironi të fatit, ka qenë një plan masash i miratuar nga drejtoria e përgjithshme e policisë për tre këndshin Shkodër, Tiranë, Durrës. Të gjithë një plan masash duke e parë se një tre këndsh ku janë ngjarjet përqendruara ngjarjet më të mëdha kriminale. Dhe ja urdhoni se çfarë ndodhi edhe në Fushkruj, edhe në Shkodër etj. Pra ka një plan menaxherial i cili nuk po funksionon. Ai që e kupton që mënyrat se si po ecën deri më sot nuk kanë funksionuar, mund të hap shumë mirë vendin. Të gjithë dimë nga e çik patjetër. Të gjithë dimë nga e çik të oksiduar në punën që bëjmë, kur shikojmë që po ezaurohemi, nuk po japim rezultat, themi nuk presim të na vinë letra, por i bëjmë vetë letra për të larguar. Ja rrallë ata që japin dorëheqjen. Domethënë nuk mbaj mend, përveç një shefi komisariati nuk ka dhënë njëri tjetër dorëheqjen. Po pse se hapin dorëheqjen është pyetja. Po pastaj kjo meriton një emision tjetër. Etleva, faleminderit, Ervin, faleminderit. Zotë Karamuço, ishte kënaqësi. Faleminderit. Folëm për një ngjarje të rëndë, por në pjesën e dytë do të flasim për një ngjarje e cila pamje të parë është pozitive. Një investim për gati 1 miliard dollarësh mund të ringjallë ishullin më të madh, po dhe zonën më të vdekur në vend, Sazanin. Po ndërkohë debati është sa politik, aq edhe komik. Të gjitha ata që e akuzonin Edi Ramën si kryesor rusian në Shqipëri, sot duhet ta akuzojnë sërish si kryembështetësin, jo thjesht politik, por financiar të Donald Trump këtu në Ballkan. Po pse nuk po e bëjnë dot? Për këtë do të qeshim së bashku, pas pak të ndërri story. Mirë, rikthehemi në program, po ndryshojmë komplet të temë. Jo më larg se 2 ditë më parë, disa media të rëndësishme, prestigjioze botërore, folën për një projekt të madh, atë të
shndrimit të ishullit më të madh të shtetit shqiptar, Sazanit, nga një zonë e vdekur në një investim të madh gati 1 miliard dollar, në krye të cilave, pra si temi administrator, menaxher, është dhëndri ish presidentit Donald Trump, aktualisht kandidat serios për të rikthyer në shtëpinë e bardhë, Jared Kushner, i cili ka vizituar disa herë Shqipërinë së bashku me të shoqen e tij, pra vajzën e presidentit Ivanka Trump, dhe së bashku me Richard Grenell, ish këshilltarin e sigurisë kombëtare dhe një nga njerëzit më të afërt të enturazhit të afërt të ngushtë të presidentit Trump. Si, kjo sigurisht ka sjell shumë reagime, po më shumë nga ne, sesa nga rivalët e Edi Ramës. Arsyet kuptohen, thjesht disa prej tyre do të diskutoj me kolegun tim, mentor Nazarko, i cili është me mua në këtë pjesë të mentor me mbrëmë. Në fakt, nuk ishte një gjë që ne nuk e dinim, kjo ishte një gjë që dihej, ishte përfolur, sigurisht fakti që u dha nga mediat prestigjioze, ndërkombëtare, financiare, por edhe ato të lajmeve, sigurisht i dhanë kredibilitet tjetër. Më pas, edhe kryeministri Rama, jo më larg se dje nuk e mohoi, bile e konfirmoi këtë gjë, vetë Jared Kushner ka folur që nuk ka ende një gjë konkrete, sepse me sa duket janë akoma tek ideja e grumbullimit të fondeve, pasi bëhet fjalë për një investitur shumë të madhe financiare, që patyshim jo thjesht do ringjallte Sazanin, por patyshim do të jepte një zhvillim shumë të madh Florës. Jo më larg se sot ne kishim një lajm nga Vlora ku janë shtuar para fillimit të sezonit, tak, sezoni s'ka filluar akoma. Janë shtuar gati 200 biznese tjera dhe në fokus tërë kanë turizmin. Mendoni një ndërmarje e tillë, gja Sazani si që është ishulli vdekur, është këtyre në atrakcion turistik prej gati më shumë se një dekade. Mendoni si kërrejt këthejt vërtet ashtu si që është plani. Po, po nisë nga e para me gjithë të sfidën që ti lëshove në pjesën e parë, në fundë në pjesë parë, që të qeshën pak. Po do qeshën pak, se është edhe për qeshën. Në që ose do shquhen, dhe më thënë, ashtu element të kësaj çështje, të cilët meritojnë koment, unë meritojnë për të qeshur, do të sigurisht që po. Po pse nuk duket për të qeshur fakti që këta e akuzojnë Ramën, a do të qeshim bashk? Fakt për ta nxirrur që fakt është janë këto amerikane sa mirë sa keq me ushtar amerikan që ishin në Vietnam dhe në fakt kjo që thua ti është ajo që tha kryeministri dje, ta ndjekim çfarë tha kryeministri dje në një sinkron ku përmbledh gjithçka, dramën, kryesisht të opozitës shqiptare, e cila, si gjithmonë, dhe kësaj radhe, u kap shamat. Ndjekim pak, Ramën dje. Këto dit, Jared Kushner, një supermarës i madhë Amerikan, dhe dhëndri ish presidentit Trump, shpalli publikisht ambicien për të investuar në dy projekte në dha turistike në Shqipëri. Po ata, që deri dje na tregonin Malin e Zi dhe Maqedoninë si shëmbuj të paritshëm për zhvillimin e turizëm dhe për investimet e huaja direkte, sot flasim për rrezikun që i kanoset Sazanit nga kthimi në një xhevahir i kurorës së art të turizmit mesdhe. Delirojnë për rrezikun e shkatrimit të një parku kombëtar imagjinar, të një zone të mbrojtur që e mbrojtur s'ka qenë kurrë përveç nga ushtarët e Enverogjës, që prisin me dylbi zbarkimin e flotës 7 amerikane në Shqipëri dhe zbulojnë pastaj me rregull treshi se si doli në dritë arsyeja e errët për ndryshimet në ligjin e zonave mbrojtur. Hija e ish presidenti amerikan dhe frika provinciale, në fakt, nga zemrimi i tij, i kujtohet, si thoshin atëherë, uruziot për mua, po jagu jam këtu sot, i pengon ata më gojshturit që t'i bashkan gjitën këtyre zërave dhe lëshojnë rufet e akuzave dhe shpifjeve në këtë rast, për mua, djalin e pa udh që doli nga thesi i parave të Sorosit, që kam hyrë në një mega aferë korruptive me djalin për shpirt të armikut më të betuar të Sorosit. Por e vërteta që ka rëndësin këtë mes, nuk është se sa palidhje janë këto alarme për rrezikun që i kanoset natyrës shqiptare nga ndryshimet e ligjit zonat mbrojtura apo nga zbarkimi në Sazan i firmës më prestigjioze të hotelerisë në botë, Aman Hotels and Resorts, e cila ka ndërtuar një duzin strukturash në zona prallore të UNESCO-s në Azi dhe në Lindjen e Mesme. Ne nuk do të shesim as Sazanin dhe asë një zonë tjetër me pronësi shtetë.
të kasë një huaj. Tjetër kushin zori të tëra tokat e shtetit, përfshirë dhe Sazanin, në pazarin e botës me 1 euro, dhe nuk i erdi asnjë marr në Shqipërinë e zhytur në kriminalitet, korrupsion, plera, plur dhe shëmti nga dohi dhe syt, dhe që bënte lajm në bot vetëm për keq. Sot, Shqipëria dhe të gjitha mediat e botës është një lajm i mirë. Tashti, për qeshur është fakti që Rama i cili është temi portretizuar, temi nga PR-i kundër ti prej dekadash, si njeri, sorës, etc. etc. Ja ku është që bën temi i hap rrugën biznesit, temi djalit, ose më sakt djalit për shpirë që i shpirë, pra dhëndrit Donald Trump që është amiku numër 1 sorës, etc. Jo është personi i cili ka temi është lapidari, ku përmbledhet gjithë urrëtia ndaj Soros dhe filozofisë tij. Kjo është e para. E dyta pasaj, nëse do të qeshim me i batut, ndërkohë që këta merren me dhëndrin e doktorit, Rama merret me dhëndrin e Donald Trump. Pra, themi ka jo, ka shumë. Ka vend sa dush për të spakur të buzësh. Ka shumë. Ajo që ishte fillesa, po themi e vëmendjes mediatike botërore, sepse ky nuk është një lajm thjesht amerikan, nuk është lajm thjesht vetëm shqiptar, por është ndruar në lajmë botëror, media botërore, është fakti se demokratët, kuadrët fushatës presidenciale amerikane, kanë dashur që të bëjm publik fillimet e këti projekti për ta konsideruar si kur është një angazhim i familjes Trump në kuadrë të roleve publike që ata kanë patur. Pra, Jared Kushner ka qenë këshiltari diplomatik i presidentit, i vjerit vetë, dhe në këtë kuadrë, qoftë ai, qoftë Grenelli, kanë shfrytzuar pozitat publike për të krijuar një network mish, për të gjeneruar mbështetje tek fondi saudit, apo për të mundësuar, po themi, prona publike në Shqipëri dhe në Serbi, 1 miliard që është në fakt i destinuar edhe për një investim në Serbi, që bëhet fjalë, edhe aty ka një shaka të bukur, do të thotë që është tragjikomike, sepse shtet, do të thotë një investitor amerikan merr përsipër që të rigjallëroj një pront të ushtrisë serbe, cila ishte bombarduar gjatë vitit 1999. Pra, për gjithë ata që nuk e di pak, nëse tim lejon, kemi një material lidhur për këto, dhe mund të diskutojmë pasi bëhet fjalë që Jared Kushner është po ashtu pjesë e një projekti për të ringjallur Ministrinë e Mbrojtjes. Ministrinë e Mbrojtjes në Beograd, të gjithë ata që kanë qenë në Beograd pas vitit 1999, përfshirë dhe mua, përfshirë dhe mentorin, e din shumë mirë që Ministria e Mbrojtjes është një nga 2-3 ndërtesat e lënë e shkatëruar qëllimisht nga gjitha qeverinë Beograd për të treguar temi një farë mënyrë ato që sipas tyre ka bërë NATO duke bombarduar kryeqytetin e një vendi tjetër i cili ndërkohë nuk po kërstonte NATO. Për çfarë është plani i Kushner? Është një ringjallje asaj ndërtese duke ngritur ama një muze aty brenda. Ndjekim kronikën. Mënyra se si Trump dhe Kushner po operojnë në aksin Beograd, Prishtinë, Tiranë, sigurisht meriton një emision vete. Po të flasim pak politikisht. Normalisht, kur deli materiale të tillë, dhe ky është këtë e kanë nxjerrë New York Times, pra themi një nga mediat më prestigjioze në botë, sigurisht me një orientim liberal dhe të majtë, patjetër, kjo është e qartë, gjithë e dinë, por mbetet ama media shumë serioze, mund ta ketë bërë ato që thoni unë kuadrin e diskreditimit të figurës Trump në një garë e cila me gjasë do jetë shumë e fort dhe jo pak gjasa ka që Trump edhe ta fitoj, të fitoj zgjedhjet e nëntorit të ardhshëm. Gjithsesi këtu, një opozit normale duhet të thoshte, duhet ngrishte dhe denonconte dhe të bërtiste faull. Apo jo, se ja, se si përzihet një qeveria jonë me pazaret e një presidenti i cili e shef botën si një tavolin biznesi, si sa një tavolin komunikime dhe diplomacie. Mi qëta të, përveç Rita Tabaku, dhe cila ka reaguar, në fakt, më herët për shkak të ndryshimit të ligjit për zonat e mbrojtura, që me sa duket ka objektive, këtë leta theme, apo jo, ka objektive dhe këtë investim të pritshëm, të gjithë të tjerët... Me gjithë thirrjen e Evi Kokalarit që... Përveç Evi Kokalarit, do që pa tjetër, po Evi pa tjetër, po përveç Evi Kokalarit dhe një tash një reagimit të më hershëm të Rita Tabaku, dhe cila e përsëriti dje, po pa e përmendur emrin e Sazanit, të gjithë tjerët kanë heshtur. Në fakt, duhet të e disa gjëra, sepse po, me të drejtë, kjo është një temë që do vazhdoj të ketë vëmendje. Do vazhdoj, besoj do të vazhdoj. Po, së pari, dhe më thënë, unë mendoj që rreth këti projekti do të ketë me siguri
nëse s'ka mobilizim të opozitës, të dy krave të opozitës, apo tre krave të opozitës, por shi Partinë e Lirisë, me siguri do të ketë mobilizim të grupet interesa, qoftë me frymëzim të brendshëm, pra ato lloj biznesesh. Në mbrojtje të Sazanit do ngrihet Sazanguri. Sazani poset, po. Ato poset, ka dhe çështë emri. Por jo, është problemi atyre kompanive turistike, të cilat ndihen sado pak të konkuruara, grupe turistike që kanë rezortet më dhenjë, që do ndihen besoj të konkuruar nga një investim i tillë, ashtu siç mundet edhe shtetet fqin, ta zëm që kanë ishulli Korfuzit në një farë mënyrë mund të ndikohet sa do pak, ose vendoset në hije nga një investimi t'il. Në të në vërtetën, ishë pra një korpuzit, e vedhëm kësa mili, e vedhëm e ka vendosur në hije. Kështu që në këtë kuptim, mund të kemi gjallërim, shpesh herë ndodhët kur ka projekte t'ilat më dhaj, që këto grupe interesi finansojnë edhe aktivist, që të janë të panjollë në pikpamit të reputacionit të republikë. Kjo është e konsiderat e pare që do e thoi, kështu që do shikojmë sulme t'ilat, cilat për çfarë janë duke akuzuar derim tani. Përveç këti fakti që ky është duke zhvilluar këtë veprimtari biznesi nën hijen apo me kapitalin që ka grumbulluar për shkak kapitalin politik ose të njëjë ka grumbulluar për shkak të rolit të tij në shfinë bar, një nga akuzat është për shkak të lidhjeve me Sorosin. Imagjinoj se një shkrim i Gensburimit që thoshte shikoj se Sorosi e ka financuar grupin e Jared Kushner duke në 2008 kur ishte periudha e krizës këtyre patundshmërive. Partizani është vetë si partizan që ne ta marrim si ballist, ëh? Kjo është një përmes Soros ka financuar Trump. Po, në fakt, kjo është shumë e bukur se domethënë në përpjekje për ta kritikuar Ramën i cili mund praninë Blinkenit. Ky është një moment shumë interesant dhe ne e komentuam. Mund praninë Blinkenit gjeti rastin për ta mbrojtur kërkesën e Trumpit për financimin 2%, ëh? Pra ishte një lloj sfide. Ne Soros ishte edhe Soros i aty. Pra, sulmi i parë pra që vjen është ky që shikon se Soros i qëngë është i afërt me familjen Kushner. Pastaj një sulm tjetër ishte që shikon se edhe Megoni Gali Kushner Kushner ka dyshe Kushner. Po, Megoni Gali pas ka punuar në një kompani që lidhet me këto dyja Brookfield ose etj. Etj. Pastaj ka punuar te Amani. Që Amani pastaj edhe është tjetër që Amani qenkësh dhe qenkësh shiko, domethënë qenkësh Amani me një pronar rus Dobronin ose Doronin i cili në fakt ka kundërshtuar luftën, nuk e di është në zonën e sanksioneve të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, ja ka kaluar pasurinë gjyshes vetë 87 vjeçare, por nuk e di se cila është pjesa ose përqindja që ka Amani si resort, a është thjesht merr menaxhimin apo është investitor. Pa edhe kjo është një kritik tjetër. Mi po dhe këtu jemi tamam në atë fushën e kritika që Enver Hoxha që mbante ekuilibri midis bashkimit social-imperializmit sovjetik edhe imperializmit amerikan. As me perëndimin. Ose edhe me lidhjet me perëndimin. Në ndërkohë, ajo që meriton po ashtu vëmendje, shikon, nëse do ishte një investim vetëm në Serbinë, do duhet shqetësoheshim shumë. Sepse do thoshim që nëpërmjet këtij investimi, Trumpi që është kandidat i, me potencial për të bërë president, po afrohet me Serbinë, ku zakonisht nuk shkelin udhëheqës të mëdhenj të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, po shkon deri në nivelin e zëvend sekretarëve të shtetit apo në nivele tjera. Pra, do ishte shqetësues, ama fakti që ai investon edhe në Serbi, edhe në Shqipëri, është një shenjë mirë për ne, sepse në fund të fundit nuk është duke privilegjuar vetëm Serbinë. Dhe këtu, një moment tjetër, kur është fiks 4 vjetori marrëveshjes së Washingtonit, për dialogun Kosovë-Serbi. Që u firmos nga kryeministri Joti dhe nga presidenti Vučić. Mirë po, cila ishte një nga parimet e asaj marrëveshje. Në fakt, jo një nga parim, por një nga shtyllat e kësaj marrëveshje. Ishte që Shtetet e Bashkuara të Amerikës merrin përsipër që njëhet si Bashkimi Evropian apo si Kina nëpërmjet projektit të një plan Marshall për Ballkanin, i cili do investonte, do financonte ato projekte infrastrukturore që do i lidhin vendet e Ballkanit me njëri tjetrin dhe e konsideronte Ballkanin e hapur ose Minë Shëngenin aso kohë si tryezën ku amerikanët do të uleshin si krye të zotët, po themi, e tavolinës dhe kurse këte ishte procesi Berlinit dhe këte ishte tryeza kineze 14 plus 1 që ishte iniciativë tjetër infrastrukturore. Dhe në atë kohë në atë dokumentin e planit Trump ishte investimi ose karrota e investimeve si një mënyrë për të zgjidhur problemet apo konfliktet e vjetra në Ballkan. Në një farë mënyrë edhe ky investim që ka natyrë private reflekton këtë sens ekuilibri, pra tani kjo nuk ka natyrë glorifikuese, por është vetëm natyrë konstatuese e faktit që në planin politik Trumpi ka vepruar
duke futur diplomacinë ekonomike, si një mënyrë për të gjithë problemet. Si që edhe oferta për lindjen e mes. Po, eksaktësisht, Jared Kushner është njëri nga ata që autorët e marrëveshjeve. Por edhe në pikpamjet e investimeve, kjo është shenjë e mirë vërtet që ai ka menduar që të zgjidh, që të vendosë lloj ekuilibri të investojë edhe në Shqipëri, pra në botën shqiptare, Shqipëria është shteti më i rëndësishëm i botës shqiptare, po edhe në Serbi, që është shteti më i rëndësishëm i botës serbe. Dhe në fund fare, ka një investim simbolik. Dhe në fund fare, në momentin që ka një situatë mirë ekonomike, financiare, sigurisht që sjell stabilitet tjetër dhe sigurisht themi animozitetet e shkuar së fillojnë dhe harrojnë. Absolutisht. Dhe ky është efekti tjetër. Edhe Vučići u mendoi kur ka zgjedhur që ta lejoj investimin aty dhe t'i krijoj këto rrethana lehtësuese 99 vjet, domethënë, ndërkohë që besoj që ne shteti hyn si bashkëpronar në këtë investim, ka patur parasysh edhe karakterin simbolik të gjës për opinionin publik serb. Pra, amerikan tashmë vinë si investitor të një vetëm një simbolik, na shembën. Dhe po, por, dhe ajo çka un na bombarduan, por na rindërtojnë. Por edhe duke ruajtur një muzeum, duke ruajtur edhe një muzeum. Ajo që edhe për ta mbyllur, unë shpresoj shumë që kjo klim që mund të krijohet për shkak të këtij investimi, mund të shërbejë për ta rikthyer vëmendjen eventuale të presidentit Trump në Ballkan për ta mbyllur dhe dialogun Kosovë-Serbi, ashtu si që kishtë në fund mandatit parë. Faleminderit, mentor, ishim në këtë pjesë të dytë, në ko qëndroni me ne, pasi kaloni nga stuhia në stuhi, nga Real Story të 360 gradë me Artur Zhejn. Bashkë jemi nesër, në ratë e drejater, nga mësokur bala, natë e mirë. Kërkon të ka shumë kokën në gjendja mbedi si pas te. Pësuar pikër ish grupit dhe informatorve të ti që me sa duket dikush e ka shqitur. Është një dështim, duhet thënë, sepse është një ngjarje paralajmëruar 3 herë. Policia është orientuar në Nikël. Në Nikël, që dyshohet të jenë edhe persona që kanë djeni dhe kanë organizuar, por edhe ata që mund të kenë shkrepur armët ndaj Gentian Bejtjas. Që dy persona mund të jenë të blerë ose të paguar për të kryer vrasin, po ata janë të pa orientuar në zonën ku shkojnë. Pra i duhet një brënda. I duhet një orientus, një udhërfys, i cili bën edhe këqyrjen. Ky ka pas djeni për krimet e tyre, mbasa në këtë formë kanë dashur të mbyllin përfundimisht gojë. Të deshat pyesën, Osvaldi kush nuk ka qenë interesuar që këtë bëhet bashkëpunëtor? Pikërisht edhe kjo është dyshimi më i madh. Aty nuk është vetëm një person, janë disa grupe kriminale në ato pak kilometër katror, të cilat janë pjesë e një sindikate kombëtare, mund të them edhe transnacionale. Të demokratët, kuadrat fushatës presidenciale amerikane, kanë dashur që të ta bëjnë publik fillimet e këtij projekti për ta konsideruar sikur është një angazhim i familjes Trump edhe për një investim në Serbi që bëhet fjalë edhe aty ka një shaka të bukur, domethënë që është tragjikomike se një investitor amerikan merr përsipër që të rigjallëroj një pront ushtrisë serbe, e cila ishte bombarduar.